atë herë si shpo e shini, unë tashmë jam jashtë studios edhe jashtë asaj atmosfere për të dorëzuar dhe kartërinën e parë, dhe qeten e parë me lule, një gruaje shumë të rëndësishme të shtetit tonë, që bëhet fjallë për presidentën Gjosa Osmani. Që që do të shojmë bashkë nëse do tjetë e hapër për të marrë të kartolin nga e Djela Vlenë. Shkojmë bashkë! Se gjeta, falimderit për mikë pritjen. Falimderit, mirë se ardhët. Kjo kartelina është për ty. Ua, so. Edhe një buqit lule. Falimderit shumë, falimderit edhe njëherë. Falimderit edhe njëherë për mikë pritjen. Falimderit juve që ardhët, knatësi. Në fakt, ne e provum fakin. E dim që je shumë e hapur me media, të gjithashtu edhe me njerëzit në përgjithësi, kështu që na doli që mos zhgënjehemi edhe të pranohemi nga ju. Faleminderit shumë. Faleminderit juve edhe për punën edhe për angazhimin gjatë gjithë vitit dhe është knaqësi gjithmonë çdo herë kur jemi në Kosovë, sepse shpesh herë për shkak të udhëtimeve të shumta edhe nuk na bie të jemi këtu kur ju keni interesim të flisni, por e vlerësojmë që edhe nëpërmjet jush mund të dërgoj mesazhe të rëndësishme nëpërmjet tek qytetarët tanë. Faleminderit shumë. Është një kartolin, një dhuratë modeste nga Djela Vlenë. Kështu që shfrytëzoj rastin që ta dorëzoj edhe... Faleminderit shumë. ...duar disa fjallë. Sigurisht që një presidente ka sfidat e saj dhe ju po na bëni krenare me modestin që reflektoni. Jemi me fat që një zonjë si ju është në krye të shtetit tonë, e cila është një zë i fuqishëm, i së drejtës, i forcës, e që është kudo në çdo kohë e vend aty ku përfaqësohet jo vetëm Kosova, por edhe gruaja. Uroj që ky vit që po vjen të sjellë mbarësi në punë dhe familje. Ne në media kemi parë përkushtimin ndaj dy vajzave tua, kjo tregon që një nën e mirë nuk ka se si të mos jetë dhe një presidente suksesshme. Me dashuri nga e Djela Vlenë. Faleminderit shumë. Shumë mesazh i bukur. Shumë faleminderit edhe një herë për vlerësimin e juaj që ka jashtëzakonisht shumë rëndësi për mua. Faleminderit, kartolin shumë e mirë. Në këtë fund vit. Vlerësimet e tilla janë dhurata më e bukur natyrisht. Dua ta shfrytëzoj edhe këtë prezencë tuajën që edhe njëherë ti uroj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës për këtë fund vit, t'ju uroj shëndet, t'ju uroj momente të lumtura dhe të gëzuara bashkë me të dashurit e tyre, me familjet e tyre dhe të natyrisht t'i rrisim të gjithë së bashku, jo vetëm pritshmëritë, por edhe punën e angazhimin tonë në mënyrë që viti 2024 të jetë një vit edhe më prosperues edhe më i suksesshëm dhe që sjell shumë begati për të gjithë qytetarët tonë. Si që thash në fillim, shëndeti është mbi të gjitha, kështu që kjo është ajo që ju uroj më së shumti të gjithë qytetarëve tonë. Faleminderit. Faleminderit juve dhe gëzuar edhe njëherë. Knaqësi.